Ju përshëndesim horoskopin ditor të datës 28 mars 2024. Mos u mbisni duke bërë subscribe. Dashi, ditë e trazuar kjo e sot me do tjetë për gjitha ta të cilët janë e një lidhje, komunikimi nuk do tjetë i mirë midis jush dhe mund të lindin mos marveshje të një pas njëshme në plani financiar mos të mëzitone. Demi, Ata që janë në një lidhje ka rrezik që të tradhtojnë partnerin me një person që dikur e tallnin. Kjo në fakt do të jetë shkatruese për lidhjen që keni krijuar. Do jeni të kujdesshëm në planin financiar. Pa u umur kod do të vijmë të shenjat që janë binjakët. Nuk jeni as pak në humor gjatë kësaj dite, ju të dashuruar dhe mund të jetë një debat me partnerin uaj potencial. kini kujdes për mos shkatruar marrëdhënien. Gaforia, ka rezik që dita e sot me tjetë vështirë për ata që janë në një mardënja, as nuk ka për të ecur ashtu si që ka menduar me mos përveshet e një pasnjëshme, në fakt du tjenit kujdeshëm dhe du të ullë një kokon që pala tjetër mos përzitet dhe të keni harmoni. Luani, ka rezik që dita e sot me tjetë vështirë për ju sepse në fakt du tjetë e që diqme dhe gjë gjithë kohës përbiqar du tjetë e luhatshme, por du tjetë një ditë sepse premtojt një muaj mirë në vijim. Virgjëresha, Dita e sot minutit e mbushur me qaste të lumë të për përshenjat para arse tuajat, shpërzojni këtë sa më mirë për të qenë të mundur me lumëturin që nuk do të pendoheni. Vjeme peshore në fakt, nëse kini gjetur dyrta një shpirtin binyak, sot do të filoni të bëni plane me të ardmen së bashku, do të diskutojni gjëre gjatë dhe do të bëni më të mirën për të dy. Akrepi Do të ndjeni mirë sot ju të dashuruarit dhe të preferoni në çdo moment të lirë të kaloni me atë që ju keni në krah, biçarët duhet të shprehin sa më shumë ndjenja sepse vetëm në këtë mënyrë do të bëjmë për vete personin që pëlqejt. Shigjetari, pregatitur një përgjera të jazda sot do të tjeni në një lidhje shumë interesantë me partnerin, partneri gjithashtu do të mendoj që ju të bëjë një uh, mbire. Britsjapi, Mos kërkoni në më asnjë mënyrë të dominoni mbi partnerin gjatë kësaj dite sepse ka rrezik që të nxitni probleme të mëdha. Beqarët nga ana tjetër do të joshin gjatë gjithkohës dhe do të bëjnë për vete persona të shumtë. Ujori. Nëse e kohët e fundit keni hasur probleme në jetën e çift, sot do të shihni gjërat me më shumë optimizëm. Do të pendoheni për disa gabime dhe do të mundoheni të ndriçni sa më shpejt në fakt që të jetë mundur. Beqarët nuk do të bëjnë gjëra të ndaluara vetëm pa patur dikën në krah. Peshit. Jeta në qifë do tjetë mjaftë pasionat të sot, do të përjetoni emocione dhe kënajsi të par për dhe nuk do të doni që të ndajni nga asin qast nga partneri uaj. Beqarë do duhet të të regojnë më të hapur dhe të joshin gjdo njëri që mundin.